Shqipëria dhe Greqia nisin zyrtarisht bisedimet për zgjedhjen e çështjeve të mbetura pezull mes të dy vendeve. Për këtë qëllim kanë bërritur në Tiranë kreu i diplomacisë greke, ministri i jashtëm Nikos Kocias, i cili ka zhvilluar një takim me homologun e tij shqiptar Ditmir Bushati. Ata qëndruan kokë më kokë për rreth 3 orë, ndërsa çështje delikate, mes tyre edhe ajo e caktimit të kufirit detar, kanë qenë pjesë e bisedimeve. Ndërkohë ministria e jashtëm ka zbardhur përmes një deklarate për mediat atë çka u bisedua në këtë takim. Ministrat shqyrtuan procesin e shënuar prej takimit të janarit, të mbajtur në Korçë që është materializuar në një sër zhvillimesh pozitive, tashmë të bëra publike nga palët. Bushati dhe Kocias u dakordsuan për hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren në muajt e ardhshëm në funksion të avancimit të procesit dhe gjetjes së zgjidhjeve të mirë pranuara për çështjet ende në diskutim. Përpara takimit me ministrin grek, kreu i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati lajmëroi se po përgatitet një takim i nivelit të lartë mes të dy krerëve të qeverive, pa dhënë një datë të saktë për këtë çështje. Punojmë edhe për takimin e nivelit lartë, pra për takimin e dy kryeministrave. Por pas dhënjes së plot fuqishmërisë nga presidenti Ilir Meta, Ditmir Bushati tha se shumë shpejt do të kemi rezultate konkrete për disa çështje mes të dy vendeve. Në disa fusha, siç e dini, është bërë progres. Kemi fusha tjera ku besojmë ditët në vijim do të kemi mundësi që së bashku të deklarojmë progres. Presidenti i Republikës ka lëshuar autorizimin, unë kam firmosur plot fuqishmërinë për ekipin negociator i cili është duke punuar.